Washington, deri te hapja e qendrës Huawei, që ndodhi dje apo kur ndodhi ajo, që e thënë këtë premtimin... Së këto, i keni përmendur edhe si qëndrime, si lëvizjeve të vendosje dhe në konferenca shtypi, a do të thotë kjo se edhe Kosova duhet ta shkel marveshje nësot? Jo, vetëm qasja jonë, pra, kure kemi analizu marveshjen, shkon për te jasaj ku e nënshkru marveshja. Për dërisa unë e kom po që mediat në Kosovë dhe një pjesë dërmuse analistëve, kanë desht me jadhonë një kuptim kësoj marveshje me vetë faktin se ku e nënshkru. Unë menej që më rëndësi është për mbajtja marveshjes. Për Kosovë naturisht që është shumë më rëndësish me ku është nënshkru në Shtetet e Bashkuarat Amerikës, në vendin i cili është kontribut dhënësi më i madh për shtetë ndërtimin e Kosovës dhe për shpallin e pavarësisë të Kosovës. Mirë po kur hynë edhe shqyrton për mbajtjen, se qëfar firme ka vendos qeveria e Kosovës, në qka është pajtu, në ato pika të cilat, unë jam i bindën që ato i ka konstruktu Serbia. Ato nuk i ka konstruktu Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Si, pikat marveshe i ka konstruktu të cilat kanë lidhje.